shkruan Sokol Pepushaj. Edhe në Kosovë I pari që u arrestua ishte Hashim Thaçi, normalisht peshku më I madh I Kosovës. Pasti do shkojë në rresht sipas apelit të gjithë. Muaj më parë ngjante kjo ngjarje për te paradoksit pra e pa imagjinueshme. Modeli Thaçi po aplikohet edhe në Shqipëri. Do prit drejt burgut Sali Berisha, edhe ky më I madh I peshk I Shqipërisë është. Arrestimi I Berishës është shumë më pak I zhurmshëm se I Thaçit në Kosovë. Saliu nuk niset për burg si hero, por si kriminal. Saliu nuk niset për burg si I dyshuar, por si non grata nga Amerika, si milioner, si hajdut. Hashimi ishte presidenti I Republikës, ishte në zyrë. Pa kush e besonte se do t'i prangosë ishin duart aty mbi shkresa e pak kush e mendonte se do të harrohej kaq shpejt, por ja që ndodhi. Berisha vërtet u duar trokit nga Këshilli Kombëtar I Partisë Demokratike nga Servil Pushteti, por ktheuni pak në kohë. Hashim Thaçin ende sot një pjesë e madhe e kosovarëve nuk duan ta lëshojnë aq lehtë. Thjesht ende besojnë se ish lideri I tyre mund të mos e kaloj gjithë jetën në burg, ndryshe krejt me Sali Berishën. Urrejtja ndaj tij shfaqet për te limiteve njerëzore në rrjetet sociale, edhe nga Departamenti I Shtetit kështu ka ngjarë për të. Është I rrezikshëm, është non grata. Pra thjesht, shqiptarët në shumicë dërmuese e kanë sakatuar ish liderin e tyre. Krimet dhe pasuritë e tij të mëdha kanë ndezur ndjeshmëri hakmarrje, jo vetëm tek Berisha, por tek katër klanet mafioze që drejtojnë 20 familje kriminale tashmë të identifikuara. Saliu sot thjesht zhurmon si motor I vjetër I një autokombanie ruse. Ai nuk është asgjë. Diçka ndryshe Hashimi. Ai ishte te fundit në mes të gjës dhe asgjës. Ish presidenti I shtetit më të ri në botë, ish themeluesi dhe nënshkruesi I gjithçka e lidhet me Kosovën. E megjithatë, paradrejtësisë optikat befasojnë me shpjegueshmëritë e sjelljeve. Tek rasti në fjalë nuk ka fare enigma. Arrestimi I Peshqve të Mëdhenj nis me Sali Berishën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.